qëtu kom lindë, jom rritë, pjesën matë madhe tjetë se kom kalu në pej, përveç asoj që kom ullëtu shumë. Familjen e kom kredin pej, rrethin ngushtë është kredin pej. Jam në një familje prej 8 antarësh, jam një 6 fëmijë, unë jam fëmija më i vogël. Familia është ajo që na ka dërgu në sport edhe gjithmonë kemi me qenë mirë njës, sepse na ka dërgu me një rrugë ndoshta jo të lehtë, po që na ka ndihmu shumë edhe në jetën tonë, sepse tash e tutje na munde me i përballu çdo sfidë, pavarësisht nëse është e madhe apo e vogël. Kam pas 4 vite çmendura. Edhe se cilën gorë që kom shku e kom marrë medalje në artë, përveç asaj u zgjidha më e mira në Evropë 3 herë, pastaj u zgjidha më e mira në botë 3 herë, përveç që u bona kampion olimpike. Kështu që njerëz, populli u mësun me pa mu top, over the top. Edhe ndoshta që kjo ka bu që unë me pas shumë ma shumë përgjithsi, edhe që shtash ma heret nuk jam tip që i marrë ashtu sandet shumë, hajtë se qatë bëhet, vjen prej Zotit. Kur më duke që diçka është përgjegjësia jemi, kur më varet prej meje, jo veç në sport, për në gjithë që ka munduna me jetë ma shumë se maksimumë. Unë kom qenë shumë e sigurt në vete dhe kom pa që ka shku që s'ka në rregull pa lëndime dhe vetëm jam lutë që të jetë dita ime të kam pak fatë, sepse kom ditë që do të jem në podium. Por kur e mora medaljen atë ka qenë një ndjenjë shumë e veçantë dhe kur e kom pa tonin atë shumë të emocionum, emocionet edhe ma shumë nuk kanë shtu. Gjërat olimpike në Tokio kam qenë e përgatitur shumë mirë, jo vetëm prej anës fizike, normal që i kemi bërë gjithë qka që duhet, po edhe ka anë psiqike, kam qenë shumë e gatshme, edhe në momentin kër janë shty lojrat olimpike, do me thonë për shkak pandemisë, nuk e kom marrë si diçka negative, po e kom marrë si një sen shumë pozitiv edhe që ka me mjep mundësi me u përmirësu halama shumë, edhe jo mundu gjithë kohën me qenë sa ma shumë pozitive edhe kom punu te për gjatë saj kohë edhe kom mendoj që kjo kohë e pandemisë më ka ndihmu shumë që une me reflektu edhe me jemë ma të mire në lojra olimpike. Distria si vete ka pas vitin një është zakonisht mire dhe nuk jam që ditë as pak që është bo kampion olimpike. Unë vetë asaj këmë thonë që nëse kësha qenë formën që jeti, kësha shku vish me idin me marë medaljen e artë. Jo vish me marë medaljen, po medaljen e artë. Për diri sa Nora ka pas kualitet qysh ma heret, mirë po për mëndoj që nuk ka qenë shumë ashtu e pregadit me e pjek me mentalisht. Për diri sa këtë vit ka shpërthy, është bo edhe e treta në botë, për herë të parë ka marë medaljen kampionat botëror, pasaj është bo kampion olimpike. Prej heqës shumë të atë kilogramve, prej ushtrimeve shumë të mundimshme, kur gjatë pregaditjave bazike, ushtrojmë ka 4 herë në ditë, zgjohemi në 5 mëngjes, është shumë e vështirë, por në fundja ka vlejtë që. Thjesht na nuk kemi kur gjojtë të jashtë zakonshme. Qka është e jashtë zakonshme në kreqët rreth, në kreqët mozaik, është toni. Për gjithë qka, jo veç për anën financiare, si trener, si gjithë qka. Aja është për neve, sidomos për mu, qysh prej fillimit karjeres, ka qenë udhërofysë. Për shijoj suksesin e nxënësve të mi, në njërën matë njërë të mundshme, sepse një mujtë dë pas gorave është një loj stresi interesant, cilin mundën me spjegu vështë trenerat që kanë arritë të marin medaljet të artë olimpike, në konsultim me njerës që
meren me psikologjin sportive, më kanë thonë që suksesi i madh është njëjtë si më suksesi, e bjen një stres interesant, cilin unë e kom shiju, e kom shiju. Nuk e kom shiju, po e kom ndje në vetën time për disa muaj, e tash jo, tash gjithçka është në rregull, gjithçka është stabilizuar dhe po ndjehem jashtëzakonisht mirë. Ndoshta deri vun ka qenë ma e zakon me indi vojza të thonë përdu mu bu si Marina Kilmendi, ndërsa sot kanë edhe shembuj tjere, kanë urën e kanë distri në Akilin. Kështu që përkushtimi, puna edhe sakrifica shumë e madhe e tonit, ka bo që me i bind jo veç fëmit, po sidomos prind që edhe prej Kosovës, edhe prej PES, një qytetit vogël, mund është më bu ma i mirin bot nëse ki përkushtim, nëse ki vullnet, edhe nëse punon pa undot.